Është në punë tane, mos i fut hunë për tjerë. Se rëp s'mun e run as ti, as kur nirë semin. Lene desh mos ma caro, moj qova ati, qova këti. Stresin e kam shok të është 25 vjetë shok. Semin se një hiq. As më intereson hiq. Para shokëve si i njoh e kam hangër buk me ta. I qova i bona, dele vraje vlla, je ka qi fort, sa inshallah po e vet. Na lodhe burr. Rre vlla aty ku je, kryj punët e tuja, del shkon në shtëpi tane o shok, se na lodh me këto intriga, unë i del zot aty, unë i del zot ti. S'i del në zot kërkuj. Hiç kërkuj s'i del në zot. Veç llapa llapa me marr një lek sa ne sa këtej. Unë jam të folë si njeri me ty hajde të thash sharë, ti prap. Po të kallzoj, po të kallzoj. Që po më kallzon mu, vlla, mu s'ke që më kallzon mu. Njeh mu bë mirë, lene mos ti më nena. Stresin një ty e ke në Tiranë, lagjet vetë. Në Itali, në Tiranë, për një javë kam me dalë unë me te. A një të e pa vetin, është shëka, e të ti herë, a një të e pa vetin, a një të fut në sherr për një. Okej, unë e kuptoj, një të hi në sherr për lek. Po leku të hanë kryt, mër birë. Se nuk hyhet në sherr për lek ashtu si kujtoni ju. Ju që në 5.000 euro, 10.000 euro, që dëni me hy mu vra me njerëz. Janë shumë më në TikTok, sa janë këtu, 2600 vete i kam i tesha, mund vrash me 2600 vete. Për me i pas plumat prej të New York e deri në Baqallek, nuk mund vrash me tani ta njerëz. A e ka zgjedh këtë rrugë këtu, mu sha, mu me marrë famën e keqe, nuk dën famën e mirë, se me marrë famën e mirë, hejnë rrinë me burra taman, rrinë taman, rrinë vetëm, nuk pagun njerëz këtë blegena këtë, dhoj dhojash, se po mban me përmen në i fjallë që as duhet, dhe ju me i të hatër, jo se po më rruhet fort. Njani të i blejnë në makinë, tjetër të i blejnë këtejna, tjetër ja qënë 10.000 euro, tjetër i qënë 5.000 euro, u që shërra bo këtu, mos me mujt, mos harroni mos e tanë kanë TikTok. Rëpton, pleqe, plaka, 30 vjetë e tanë kanë TikTok, që djallë jam, sa, 10 vjeç. Ejna këtu më ban like. Tanë është kushtot kot, ja unë s'kam, qa lyp ti në TikTok, qa lyp ai në TikTok. Tanë kanë, tanë shojnë, në qajmë të po, një burr në mosh, të fut sherr tanë në Shqipni. Derse të bëhet gjaku në i ditë, plasin atëherë, ta pa hanë edhe. Se fut një kot. Kam lek, kam lek, kam lek. Po në madhe se ke lek. Kujt i plasi se ke lek? Ma një vlla burrnin tuj edhe ti, ma i pari. E të adin, të bë burr këtë shok. Të bë burr këtë shok. Rrej mos mban me fol. Arrina kot. Të bë burr kot pa lidhje, me lënë fëmijët të shtëpia kot për puna e atij zagaj, qa është ai atje si s'mund t'ja shoh as fytyrën. E të është dhe me dalë, thu i dalun zot filani. Ti di të janë njerëz në shoh vetë, valla kot. Qa? Yes, you can show your face because they're gonna take your picture. Jo më po qa me sha, s'është puna me sha, po o jam të i thanë që o e hapni sytë se jeni të hy kot. Futeni, dëni më fut sherrë vlla me tonë Shqipni, unë hy në sherrë vlla, kum del ai tjetri më thot. Preku familjen, du me të vra, du me të ra, du me të. Hy në sherrë unë për një sy më ka qu 10.000 euro, po mirë, mo, thank you, faleminderit se mi ke qu. Për qa po hy në sherrë? Hy në sherrë, marrë ma prek dikush dikanin në shtëpi teme, marrë dikush ma prek dikanin në klub temin, kura me mu, kura makinë me mu, kura të hangër buk me mu, hy unë tash të shohem prej Amerikë, hy në sherrë se ja tek ati në Itali, për shembull, fama ati, ty të thirri stresin, të shtim ke bërë ti mu. Rri e vëlla në punë tane, që të duhet? Rri në punë tane. Rri se ka gangstera më të fort se ti e se unë. Në Shkodër e gjithkund. Edhe s'hyn me bo me ju lepi kërkuj. E gangstera sa dush, në veri e në jug, në Shkodër, një aty të na, se i din bo mirë, të na hanë si rrinë vetëm shofin. S'rrinë me bo aty, jo, ti pa besë, ti me besë, jo ti këtu, ti atje, jo këtë të rujën, këtë të rujën. Çojnë fjalë te shpia edhe e myll live-in, direkt. Hajde lëni muhabetet kot. Sami ka hi vetë kësaj rrugë, më shok, dhe me hi vetë kësaj rrugë, dhe në mu ba me me i keq, unë ja kam thonë, dhe, si me e pas shok. Te mër djalë, dhe me ba famë të keqe, famë të keqe. Se dash me ba famë të mirë, hyn nimo qa ke me nimu, mos nimo legena, mos fut njerëz sherr, rrin punë tane, dhe pëlqen TikToku, ke qef edhe mu më pëlqen ka herë me hy kot. Pëlqen me hy, hyn ban nej lojë për qef tan, ban nej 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 gja të bukur, fol nej gja të bukur. Jo ku do në çfarë do lloj live tane që të futesh veç tu u sha valla. Jo më tha ky, jo më tha ai, njani në Londër, tjetri në Milano, tjetri në Bruksel, tjetri në Amerikë. Ke ba famën e papame. Qa duhet ajo famë? Apo ato nima si e të ba? Të rrë menje se si je i vogël, je 6 sa vjeç. Nuk je i vogël. Kam lek, kam miliona. Po ne më kush të pyet sot për miliona sot. Tanë sot i kanë rrugë të hapura, ka ikën për hoxha, apo ka dek. Tanë, bjen pa lek në xhep, dalin në Itali, bajnë lek. Dalin në Belgjikë, bajnë lek. O bin burg, o diçka bajnë. Kjo në mos, varet ma kërkush. Si në nëndhetën, kur na vite dikush për Amerikë, du veshin tonë lagja në rresht, me marri pal xhinsa. Ka ika ja ko. Që? A shë që bën, dhe me thonë, e, unë kam një orë këtu që i flas për tejta më rrinë punë tane, që sa e shkrunë, se s'po du me e xjerrë krejt, që sa e shkrunë burrit bos mesazhin të i ba presion. Po rri mër shok, rri, o rri mër shok në punë tane, rri, rri mër shok, se ti s'ka ke mirë për zotët. Na? Yeah. Se di. Jo më, jo mu. S'ma ka qu mu, po. Ja ka qu... Ati stresit si ke këtu me ne, po. Mu habit, mu habit për zotin, nuk, nuk unë s'di si mu marrë vesh me këtë njeri. A, di bëllë mirë po thu për zotin. Po s'ka më që më... Ha, dhe. When are you gonna be done with your live stream? Right now, like 10 minutes. You leaving? What? You wanna go? Oh, I think mom's gonna start calling me all the time, so yeah. Block her. Block her. Imagine mom's watching your live stream. She just heard you say that. Sti gjo, ba, njef, s'nja kërken është mos përmeni jam në parë zotën, se s'kam nevoj me njoft kërken jam në punë teme, si kam kërkuj gjo bërgj, as se më ka kush, s'më duhet gjo me njoft kërken, o, Ke njoft, njoft e di, kam privat, futja çoja satam një të ati, enigma, çoja mamit të shpia një ta lule. bore që ishin ata. Edhe Me sa di unë, se e mi e ka i këtë enigma, po se di se me sigurt, po. Inshallah si jete jo shok se. Ha? E shë shë, po nëse di është ajtë, nuk e di, se mi sigurt, po. Se s'po flas para kohët, po. Në kjo ftëja shef, që të me thonë, 60 vjeç që ban. It's fake, s'është ajo, okej. Që të thëmë, unë s'jam të e sha, s'jam të folë gjatë keq, unë jam të i thonë që t'i thirrin trunit, që atë u ba. Nejse, nejse, bën, bën që të dojnë, o se unë s'du mu marrë me këto hiq, me këto tipat, bën që të dojnë, njani atje dhe me qitë pushkë për në burg, tjetri këtejna dhe me ba intriga me i fut shokët e vet nëpër gjaqe, vetë si mu qu me një mu me ba ne hajrë në kuj, unë po iku e krejt se nuk ja vlen as me lan as djalin të më prit tash me fol për ta mo. Ë Mos më ngacmo Aronin. Po jo më mos të sem të ngacmu Aronin se për zotin ma shok e kam unë se ti, si po thu mos më ngacmo Aronin. Po Aroni duhet me ditë vendin e vet. A kupton, jo Aroni, po me kanë bashkë vllaj. Duhet me ditë gjithkush vendin e vet, mos me hy në pyll pa spati, kena thonë na. A kuptove. A kështu sa për të ngacmu me Aronin, mos ki marak ti se ti me atë anonim aty mund ta ngacmosh më shumë se unë. Unë flas realitetin, që është e drejta, mu fol. Unë s'jam të ditë vendin tem. Okej. A thua din ti e venin tënd me atë adresë false? Hajde më trego venin ti pra, më që s'jam të e ditën, ti si po na, po na del aty. Me bo lek të bojnë Aroni sot dojnë, inshallah i bën miliarda. Por, nuk duhet me i ra tjetrit në qafë, kaq. E ti si the se din venin, se din venin dhe mund ta tregojnë venin ty në desh me ta tregu, më shkruaj, më kallzo kush je, edhe ta tregoj venin edhe ty. Okej? Por isha të thanë, nuk bën me i ra shokëve në qafë, njerëzve që ke hangër ke pi me ta, se ka Semi lek. Kaq. Semi ka lek, i ka për vedi, i gëzoft. Ishalla ja jep tanë botës. Po nuk bën me fut njerëz në sherr, se ka po bëhet gati një vit që janë tu coptu dynjaja është, janë tu Prit ku po të kapi dalin me frikë tu shiku anash kush po më kap e ke po kapi. Për ça? Për lek të Semit, a kuptoni ju? Nuk është fama ja, nuk është burrnia ja, nuk është Kupton. Merë me një, merë me një, merë me një. 7 telefona, 10 telefona, shkruj njani, shkruj tjetër. Ta kthen mesazhin mas i muajit, njani se ka harrua po tjetër. Që është shok punë të tuja? Shive vlla punët e tuja, den me do mu bë bë mirë s'del, e ki pa Arbër Hajdarin e tonë këta. I njefton Shqipënia, nuk ngatrohen me ken. Nuk ngatrohen me ken o vë. Dalin bëjnë bamirësi, bëjnë lek të veta, whatever puna aty në qa bëjnë ata. Dalin kryjnë punë, si shanë kush, s'hynë mu rra me ken, s'fusin intriga, lek kanë boll me të thy kryt. E, Tola thot, bana 13 shpia, e fut 13 vetë në gjak. Hajde bamirësi, hajde, po kur të vrahet e djali i nanës atje, çfarë bamirësie të ke bë, kur t'i kaj nana dikuj? E ka se na keni lodhë me neren, Marina, fam, fam TikTokut është shok, fam TikTokut kot, a kupton? Unë me dosh me hynë TikTok me nej, ek s'marr legen, ik, ik, ik mas ta qa ma ashtu. Ik o ti, enigma, banja blok i ti enigmës, si të, shifeni kua, banja blok i ti, që të jashtë legen. Tjetë puna me marrë famë, vlla, je i zoti me marrë famë të mirë. A je i zoti me marrë famë, me i pas 2000 vetë live mas me të sha kush. Me ta mush me zemra, herë, ma mush një krejt me zemra, herë i tu. I lutem, krejt me zemra. Ta shoh i herë se që tregojnë i këti, që do me thonë me marrë famë duhën. Jo me, me, me pru 2000 veta të të sharë të shtëpisë. A kuptoni? Urdhno. Urdhno. Dhe me marrë famë, hinë me marrë famën si duhet, o. Mos fut njerëzit në gjak. Herë në anë tjetër shkruan prap me adresë tjetër, thotë hajtë t'ja marrë edhe 20 tjera. Shanë krejt rëp. Çoj lekun aty ku duhet, çoj lekun aty ku kanë nevojë njerëzit. Jo për famë keq. Ka që ta jep sugjerim, nuk kam gja me ty, unë i kam myll muhabetet me ty. Po të hangër bëtha me fol vetë, e din ti atëherë se si kthehem unë. Unë s'kam gja me ty. Po po t'jap sugjerim. Se nuk është normale kjo. Urdhno, ishtu bëhet fama, dën me marrë famë ishtu që. Krejt zemrat, ka lezet futesh, nuk shan kush, flet dy tri fjalë shkon. Po jo ashtu që ai të bëj jo shok. Bodyguardat në tanë botën, bodyguard në Itali, bodyguard në burg, bodyguard në oborr shtëpisë. Po ka dalë më qa je ti më burr. Qa je më burr. Po hinë si njëri rri mirë një të hiqu aty në lepirsave, vë, të të lepi për dy lek. A lepijet burra shkot, burri mu lepi për 10.000 euro, për 20.000 euro me lepi bëthën kuj, vë. A jeni mirë jo? Mirë mu lepi, mu që më hy edhe në sherr, edhe në gjak me njerëz për 20.000 euro. Për 100.000 euro. Nejse, e dini vetë që boni. Ju rujt i madhi Zot, ju dua shumë, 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 shumë faleminderit me këto zemra, jau kthej krejt dhe mrapa këto zemra, edhe unë ju. Ju rujt Zoti, ma kaloshi një natë sa më të mirë neka ju, se dhe këtu të na po shkon ora 8 gati, 7 të darkës. Ju dua. I ka kisha nejti fije ma shumë, po e kam.